po një thashë them që u kanë që u dëgju kështu edhe pse jo publikisht, po privatisht u kanë që keni post mos pajtimi edhe kur ka ardhur imam i kontroversi këshilltori i Glaukonjufcës, pra A keni post diskutime me Konjufcën për këtë çështje? Jo, nuk në kompost diskutime asnjëherë me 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 Konjufcën për këtë çështje. ë ajo çka un ka qenë vetëm diskutim që un kam kërku së ë e cilat janë arsye dhe cili është qëllimi i emrimit si këshilltar, po kam kërkuar nga zëvendës kryeministri Besnik Beslimi, e, mirë po ka qenë përgjigje që e, na e, vendosim kënd e marrëm këshilltar dhe as ju as kush nuk mund të më na kërkuë dhe më na orientojë neve se kënd duhet ta marrëm këshilltar edhe prej e, ati momenti on kam shkuar çdo komunikim me zëvendës kriminalistë të Bislimit sot që e, përveç përshëndetjeve në herë kur takova me rrugë kom pas që që qen, e, dhëtot, e, për shkak se çësia ti na ka qenë e, do të thot shumë irrituese për mua dhe ju bashkunuese kështu që e, momentin që s'ka vullnet bashkëpunimit, s'ka as mund si komunikim në sytë e jut tash nëse e kshenin në retrospektiv subjektin ku veçeni kon e i angazhuar politikisht dhe vendosja. A është vendosja islamofobe nëse është një tash pikë të kondit të çën jashtë soi? Jo, vetë vendosja si organizim mund të mundë me çuist islamofobe, edhe s'është që uh, un jam personi adekuat ndoshta me me bovlerësimin se ku ka islamofobi dhe ku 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 s'ka për shkak se shumë analizë, shumë faktorë, shumë shumë çështje me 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 u diskutu. ë vetë vendosja ka ideologjinë vet, nuk është që na kemi shkuar aty për me shty çështje islame për para apo diçka është thjesht me e, kemi shkuar aty me me jap angazhimin ton politik, mirë po në asnjë mënyrë me me qenë ata cilët të bojnë përjashtime të kujdoqofshin edhe cili do E interes apo angazhim apo e drejtë e grupeve fetare çfarë do të thoshin. Po. Përveç ju e ka dhe tjerë me bindjet njajta që në dëndosje, po që nuk e kanë ndërru kështu, dhe me thonë, nuk kanë ndolë me juve në këtë iniciative e rej. A këni besedu me ta, cilat e në konar syve që nuk e, ju kanë bashkan gjitë juve? Na ju kemi prezentu e, iniciativen ton, qëllimin ton, angazhimin ton, së cilit deputet i cili ka qenë me bindje paka shumë edhe veprime si kur nasë, sepse me bindje janë bi 90% të njëjtë asoj për këtë që është jesë se organizimit familjarë dhe gjitha këtyre ligjeve cilat na i kemi kundështu. Mirë po ata cilët edhe kanë pasë edhe veprimet, apo kanë votu njërën që është edhe na kemi votu, ju kemi prezentu iniciativen, ju kemi shpjegu cilën ka me qenë qëlimen, por disa ka qenë si projekti cilin nuk kanë dashë përfshien, disa nuk kanë këtë përgjigje, Kë, thjesht është një projekti cili ju është e, paracit, të janë informu edhe mbetët në volnetin e tyre për me vendosë për angazhimin e tyre politikë, E, në politik nuk mundesh me u angazhu me një projekt pa besu, edhe pa sakrifiku, kështu që ajo mbetet pjesë e, e vlerësimit tyre që e, për neve kanë derën hapur për, për kurdo që ata dëshirojnë të bëhen pjesë e kësaj kauzës, ë sidomos ata deputetë të Tiranës një edhe kanë qendruar për këtë çështje gjatë këtij mandati që i falenderoj shumë për gjithë punën dhe angazhimin, është mundësi e bashkëpunimit çdo herë që ata e shohin veten pjesë të këtij projekti.